Shmendet Moti, parashikimi befasues për këtë fundjavë. Nesër dhe pas nesër do t'jetë kulmi ndikimit afrikan dhe anticiklonik. Masa erore do t'jenë të qëndrueshme dhe të freskëta me origjinë nga Atlantiku dhe do t'fillojnë të depërtojnë gradualisht mbi rajonin ton duke kushtëzuar shtim të vranësirave dhe vende-vende dhe rreshje shiu. Nuk pritet i ftohtë i madh ose rreshje të mëdha për momentin, por thjesht një ndjesi tipike vjeshte me vranësira, intervale kohore me diell, kështu që sot nesër dhe pas nesër do të kemi mot ideal dhe të këndshëm gjatë ditës, nga shtuna vonë dhe të dielën pritet ndryshimi motit.